Michael Phelps atje në fund, Simon Biles, gjimnastja amerikane është bërë tashmë më e dekoruara me medaljet e marra një ditë më parë, kështu që Michael Phelps do duhet ta pranoj tani që është dikush tjetër më shumë medalje se saj. Tani është momenti të shohim trafikun, zonja dhe zotrinj, shohim pak hartën e kryeqytetit në këtë mëngjes të së mërkurës se si është. Që mëngjes i cili karakterizohet nga qetësia, absolutisht, sikundër në ditët e tjera, nuk mund të themi që ka diçka të jashtëzakonshme përsa i përket trafikut, por që lëvizja ka dhe janë të përqendruara nëse heqim një vertikale këtej nga gjysma lindore e hartës kryeqytetit. Mund ta dalloni edhe ju, që pjesa tjetër pastaj pjesa perëndimore është pothuajse e gjitha me ngjyrën jeshile me përjashtim të këtyre lëvizjeve këtu tek Zogu i Zi, tek rrethrotullimi dhe pak tek zona tek rruga Teodor Keko, ndërsa kthej pastaj duke nisur që nga rruga e Dibrës, ku kryqëzohet këtu me rrugën e Barikadave, deri tek spitali, edhe më tej pastaj në drejtim të zonës së Alliasit, Myslim Keta, si quhet ndryshe rruga këtu, ka trafik dhe është i dukshëm me këtë ngjyrën e kuqe. Ndërkohë që duke e zmadhuar e shohim akoma edhe më shumë. Ka gjithashtu trafik pak tek rruga Ferit Xhaiko në zbritjen nga spitali në drejtim të ish stacionit të trenit, është gjithë kjo via e kuqe këtu, pikërisht tek rruga Ferit Xhaiko derisa zbrisni tek rruga Siri Kodra, më pas trafik tjetër nuk është se mund të raportoj për diçka serioze. Ndërkohë që më bëri përshtypje duke u drejtuar këtej nga autostrada Tiranë-Durrës, okay, shohim pak fillimisht të rrethin këtu të kthesa e Kamzës, që mbetet gjithmonë prezent trafiku, ja tek duket këtu ngjyra vishje, në fakt, jo vetëm e kuqe, në të gjithë të drejtimet, edhe tek rruga industriale, që vijon në fakt për një segment konsiderueshëm me trafik. Kjo është situatë problematike, diçka tek ura institutit, duke ardhur pra nga qyteti Kamzës në drejtim të Tiranës, dhe trafik gjithashtu do të gjeni në zonën e Vorës. Për gjithë ju që jeni duke udhëtuar tani në drejtim të Durrësit, nga autostrada kryesore Tiranë-Durrës, mund ta shihni fare qartë edhe në trafikun që është krijuar pikërisht në bashkinë e Vorës. Por do doja që sot Aulona të shkonim pak të udhëtonim edhe në drejtim të Lezhës për të parë se si është situata atje, duke qenë se edhe gazetarët janë në terren atje, por edhe shumë forca zjarfikse dhe të policisë duke luftuar me flakët. Kjo është situata me trafikun tani për gjithë ata që po i drejtohen Lezhës, duke ardhur pra nga autostrada kryesore deri tek rrethi këtu i ishull Lezhës, që merr pastaj për t'ju drejtuar edhe qendrës së Lezhës, shikoj pak. Është gjitha me ngjyrë të kuqe, shumë përpara rreth rrotullimit dhe pastaj e gjithë kjo malorja që vjen këtu kthesa e shëngjinit gjithashtu, e gjithë rruga deri tek rreth rrotullimi i qendrës së Lezhës. Pra, me sa duket, ka lëvizje atje, ka qarkullim, mund të jenë mjetet e forcave speciale, të zjarfikses, të ambulancave, të gjitha. Kështu që pak a shumë kjo është panorama, ne pas pak minutash do të jemi edhe me gazetarët tanë për të parë dhe situatën edhe pamjet e drejtpërdrejta që vijnë atje. Por, si do të jetë